Të nderuar delegat të Konventës Kombëtare të Lëvizjes Socialiste për Integrim, të nderuar miq dhe të ftuar që na keni nderuar me prezencën tuaj në punimet dytitore të kësaj konvente kombëtare. Në vitin 2012, 4 vjet më parë, mbaj mend që kam qenë e ulur diku aty mes jush, duke ndjekur me shumë vëmendje zhvillimet e Konventës Kombëtare të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Ishte pikërisht lobimi dhe këmbgulja e madhe që strukturat e Lëvizjes Rinore për Integrim bën dhe realizuan finalizimin me sukses të kërkesës sonë për t'i dhënë të drejtë vode brenda strukturave të LSI-s 16 vjeçarëve antar të Lëvizjes Rinore për Integrim, duke ju dhënë një shans të gjithë të rinjve për një përfaqësim më të gjerë që zëri i tyre të dëgjohet. Një shans ju dha të gjitha vajzave dhe grave me angazhimin personal të kreut të LSI-s Zotit Meta, duke sankcionuar në statut kuotën e barazisë gjinore në të gjitha instanca drejtuese të saj. Në këtë mënyrë, Lëvizja Socialiste për Integrim vendosi një standard të ri për të gjithë vendin, gjë që u reflektua në zgjedhjet vendore të vitit 2015, ku më shumë vajza dhe gra na përfaqësojnë sot si një vlerë e shtuar e shoqërisë. LSI është parti në shërbim të qytetarëve, duke qenë prezente aty ku ata kanë nevojë, duke ofruar më shumë shanse, më shumë besim, shpresë. Përfaqësuesit tanë në pushtetin qendror dhe vendor kanë treguar për kushtim dhe devotshmërinë në angazhimin e tyre ndaj qytetarëve. Sot, më shumë se kurrë, drejtuesit e Lëvizjes Socialiste për Integrim janë të angazhuar në menaxhimin e burimeve tona njerëzore kudo në Shqipëri. Të gjitha këto bëjnë që afrimi njerëzve me LSI-n të jetë gjithmonë progresiv, sepse njerëzit e përkthejnë LSI-n dashuri dhe përkushtim për ta. Një ndër objektivat tanë kryesor duhet të jetë në mbështetje të vlerave intelektuale të vendit, duke bërë të mundur përballimin e sfidave të sotme dhe të së nesërmes. Kapacitetet e sotme të LSI-s janë në nivele tepër të larta dhe të gatshme për t'i vënë në shërbim të çdo qytetari anë kënd Shqipërisë, kudo që drejtojnë dhe punojnë, për t'u dhënë shqiptarëve më shumë shanse në bujqësi, në arsim, në turizëm, siguri e të tjerë. Detyra jonë konsiston në më shumë angazhim dhe përpjekje për të rritur nivelin e jetesës së shqiptarëve. Delegatë të nderuar, ju vini nga një proces model zgjedhor, një antar, një vot, dhe keni një rol thelbësor në këtë konvent. Gjatë këtyre 2 ditëve, ne do të marrim vendime shumë të rëndësishme, të cilat do të shkojnë në përputhje me aspiratat e gjithëve atyre që na votuan, por mbi të gjitha që do të shkojnë në përputhje me aspiratat e shqiptarëve, për rritjen e stabilitetit në vend dhe për shpejtimin e procesit të integrimit evropian të Shqipërisë. Uroj suksese për të gjithë ne. Faleminderit.